Shumë. Kishte momente interesante, latine, bravo, Claudia, bravo, bravo, dhe Florita. Ju lumt, si atere, ju lumt. Ngelim të një sëri që nuk të dojan faktishtë ditë të hënë, sepse në përgjësisht orë ngjarët i transmitim të martave, duke thënë të hënën, nesër avazi, sepse dje nesër, që hënë është dita më e keqe e javës, dhe këto ngjarje e bëjnë dyfish. Po, por nuk mundet do të prisja, duke parë një mefshtësi, një dashakisi të madhe në një, ta quajmë incident, aksident, traum, që për mendimin tim ka ndodhur në Kopësht. Në Kopësht, patjetër se fëmia nuk ka vajt atje me këmbë të thyrë. Pra se si ka ndodhur do zgjidhet. 3 vjeçare në Kopështin privat që e kishte emrin Stinët. Fëmia ka tash 1000 variante sepse ç'a ndodhur në këtë vend. U detyruan të gjitha Kopështet të kenë kamerat për të sigurojuar ambientin kur ndodhin pikërisht këto ngjarje për të çeshuar gjitha ludimet e prindërve. Unë jam vetë prind, bashkë me këntjane dhe gjithë ju tjerë që përna ndishtë një piesë e mire juaja, dhe në momentu kër një fmi të thyën këmë, më thua, që ndodhi, dhe i thot drejtoresha, edukatori, e thot, ja, fmija ra nga krevati, ose duke fjetur gjumë, ose këtë gjumë qëfar tjetër, ose u këtë gjumë në karrike, ose e rau pastrusja, apo e rau kujdestarja, i gjuajti me karrike, me këtë dhe ka thyër këmë. Pra, ka një sër pamjesh, një pas një, që vërtetojnë çfarë ka ndodhur dhe më pas njësër procedurash penale për atë që ka ndodhur kjo. Kjo që duhet të rëgjëm nësot është një shëmtire madhe, një ngjarje e acaruse dhe ullërice, është acaruse sepse që këtë drejtoresha, që është paraqitur në spitalin e traumës të që jam një afërmja, pra nuk thaj që jam drejtoresh Kopsi që OPG-ja atje, ta kalonin çështjen në hetim. Por e që nga ora 10 e para ditës, traumës nuk kanë denoncuar, por e kanë kaluar kështu. Që nga ora 10 fëmijët janë marrë kujdun se si dhe nuk janë dorëzuar prindrit, që të kuptojnë çfarë është. Që nga ora 10 e para ditës deri në orën 3 ai fëmijë ka qëndruar me dhimbjet e një këmbe të thyer. Po. Një tmerr i madh. Kur kanë lajmëruar prindrit në orën 3, sepse pamjet orës 10 që kemi ne ato pak sekuenca, po desh zoti, aty shikohet një edukatori që e ngren vajzën megjithëse me këmbë thyrë dhe e ul me vend tjetër gjumë vizore, prap një lemeri e madhe. Pra nga ora 10 deri në orën 3 vajza, siç tha Gentiani, ka qëndruar ashtu dhe i kanë thënë, "Hajde se ta ka pickuar një insekt, sepse këmba ishte inflamuar." Është entur pra. Nga fraktura. Është një frakturë e madhe. Dhe imagjinoni, është një fëmijë që nuk shpreh dot dhimbjen. Çfarë ka kaluar ai fëmijë? Çfarë veni? Çfarë absurdi, si mundet, me çfarë kurajot madhe, duke filluar nga drejtoresha, e ky OPG-ja, e po shefi krimeve, e po shefi antikontrabandës, ore ky staf, që sheh një fëmijë që qan nga ora 10 deri në 3, nuk bëhen me reakcion, ore çka ka ky fëmijë? E shohin ato me gjinë me vizore, çfarë ka ky fëmijë? Ku shomoj ti? Po çeshera. Ku shomoj ti thonë ti? Ai shkreta ka një dhimbje, ka thyr kockën e femurit, të kopshës e ka thyr kështu, copash. Ku shoti, gjuj me vizore. Ri vajza e tulatur në orën 3. I thon prindrit, hajde se ta ka pickuar një insekt. Hapi i parë. Sot do të publikojmë një ngjarje të rënd ku një vajzë 3 vjeçare është dhunuar brutalisht brenda një kopshti privat të quajtur Stinët, këtu në kryeqytet. Që data 1/11/2023, vajza u çua nga i me shoqe në orën 8:20 dhe ne ikëm punë si çdo ditë. Ishte vajza në rregull kur ju e çuat në orën 8 të mëngjesit? Në orën 8 të mëngjesit ishte e rregull, gjithçka okay si çdo ditë. Dhe në orën 3 njoftohet nusja që hajde merre vajzën sepse ka dhimbje ke këmba dhe po grindet. Diçka e ka pickuar. Nusja niset direkt dhe kur mbrin aty, goca ishte futur poshtë një tavoline, vuni e re që këmba ishte e entur. Këmba ishte bërë e fryrë sa, më thëmë, koka e vajzës. Nusja kishte hasur edukatorin dhe drejtoreshën që për prisin duke qarë, thoshte me vetë, çfarë i kam bërë unë vetës. Nusja ime nuk e pati mendin atë moment se çfarë po ndodhte me edukatorin, por patë drejtoreshën duke qarë, dhe drejtoresha i tha që hajde të hypim në makinë dhe të qëmë direkt në pediatri. U nisë në pediatri dhe më morën direkt në telefon nusja më tha që po ikim ke pediatria. Okej, thash, unë isha aty afër, shkova i pari dhe kur erdi nusja, mora fëminë dhe u shokova sepse këmba vajzës ishte e entur në një gjëndje skandaloze. Më pas morëm letrën e hyres që ta kontrolloj mjekja, kur mjekja pa tha nuk është rast për mua, ka diçka ke këmba dhe nuk di të kthej përgjigje. Ju sugjeroj të shkoni ke ushtarak.
Direkt u nisëm ke ushtaraku. Kur mbritëm në urgjencën e ushtarakut, futëm brenda, kërkuam ndihmën në shpet dhe aty dolën mjekët që ishin specialistë kësaj të fushë dhe moment që i bën grafin, grafia doli në një thyrje shumë të keqe. Ishte thyer këmba, pjesa kofshës, ishte thyer në një gjendje skandaloze. Grafia është treguar si një thyrje, tregon për një thyrje të kockës kofshës së majt, të kockës femorale. Është një thyrje me zhvendosje, futet e thyrje të rënda, si thyrje, e cila ka nevoj për ndëryrje, kjo është në varsi më thënë se si e vlerësojnë mjekët specialist në rastin konkret. Pra, kjo është i sëria të reguar nga Iati. Momentin që insistoj fort për të marë pamjet, të kë oficeri policisë gjysore që post... ndjek situatën, i ka dhënë vetëm një moment sekuencë, nuk e di një 80 orë pamja ku dëgjon, sepse të tjerat jo, pra vetëm një ambient ku janë futur pasi vajza ka kryer ishin ka ndodhur fraktura. E përsëris dhe një herë. Kopshti duhet të ketë kamera dhe në ambientet e tjera. Patjetër që po. Përveç vend në banjo ku është ndoshta vajza e ka vetë thyer këmbën, do thotë dikush, ora je mirë ka trunt. Po pra po, po një sekond. Ndosha vajza ka rënë nga krevati. Ndosha vajza ka vajtur, kujtun, ka vënë këmbë çu dhe një shoku i veti ka gjuajtur sepse ka dashur ta thyje. Ndosha vajza është goditur nga pastrusja me karrike, nga edukatoria, nga drejtoresha. Ku diu çfarë ka ndodhur? Pse e them këtë? Nuk dua të jem abuziv, po sot nuk më ndalon dot njëri, them që ka ndodhur gjitha këto gjëra bashkë. Sepse nuk janë pamjet. Thoshin prindrit, hajde këtu zotëri. Fakti është që këmba është thyer. Ja ku është pamjet që vajza të ka rënë nga krevati dhe sigurisht në një aksident ndodhin. Nuk e di çka krevat është që e këto, po ok, ja ku janë pamjet dhe ndodhi. Fakti që kanë dashur ta manipulojnë, e ta manipulojnë, e ta fshehin dhe sot e këse ditë nuk ka pamje, se nuk do për gjëja, nuk do shefi krimeve, sepse nuk do drejtoresha. Sigurisht që kjo pjesë i dilte. E po ka zot, dhe ajo do dalë dhe do i shkrim deri në fund sa e pune. A, në qofë se nesën sjedhin pamje, thënë që vajza nga krevati, thësha, zotri, kemi 4 ditë që presim, se në një nëntor ka ndodhur kjo, pse s'na i sotot pamjet. Në ato pamje që ka dërzuar kjo oficeri policisë gjysore, si e kishe eme me lëqitja, po dhe ajgje, po, dhe ajgje, Ergys Brodinaj, po, do t'ajgje se të që jam qik nervos, më pardon, në ato pamje që i ka dhënë tjatit vajzës, ka një moment që tek sala e mësimit, ku bën fëmijët e kopshit mësim, vjen vajza e ngritur kështu peshë nga sanitarja, që ka këmbën, sipas gjithë ekspertëve, inercia, ajo ka dhimbje, prandaj lëviz shpesh. E merr edukatoria për letkësh e për plaske karrike, i gjumë vizore, vajza rrin kështu se është tulatur, ka lotë, shi lotë, nuk ka audio. I thonë mos qaj gjatë gjithë kohës, mbyllë gojën. Po mbyllë gojën, ajo ka një këmbë të thyer. Edhe gota që i qan kot, 3 vjeç fëmia. Ajo thjesht ka një këmbë të thyer. Thjesht kockën e kofshës të thyer. Të thyer, kaq. Çfarë veni? Claudius i ra qerpiku një ditë, ka qatë 2 ditë. Po. Jo kofsha e thyer, kocka e kofshës. Sigurisht në një shoqëri, jo vetëm kjo ona fillon në humbasin blerat, dashuria, respekti për të moshuarit, lirimi venit në ato buzët e tjerë, po kjo është shumë. Kjo është e të mërshme. Ndijeni pak. Si pas të dhënave, dyshohet që ngjarja mund të ketë ndodhur rreth orës 10 të mëngjesit, datës 1 nëntor 2023, por prindrit e vajzës së dhunuar janë njoftuar nga drejtoresha e këtij kopshti rreth orës 15:00 të pasdites. Emisioni Stop ka siguruar pamjet filmike të kopshtit Stinët. Këtu jemi tek dhoma e vizatimit të këtij kopshti. Ajo që dyshohet është që rreth orës 10 të mëngjesit diçka ka ndodhur me vajzën 3 vjeçare. Nuk dim nëse ka qenë një aksident apo dhunë ushtruar nga personeli, por ajo që dim është që vajzës 3 vjeçare i është thyer këmba. Kjo është edukatore Lina. Nga pamjet, kuptojmë që diçka nuk shkon me të. Ajo është tensionuar ku, për disa minuta, ri me kokulur vetëm në dhomën e vizatimit. Këtu është ora 10:36 minuta. Voglushja e lënduar futet në klasë nga sanitarja. Pas pak, edukatore Lina e acaruar çohet dhe godet me vizore vajzën.
duke qartë që këmba e vajzës në këto momente është e lënduar nga tridhjet dhe lëvizjet që ajo bën. Edukatore Lina, me sa duket, po shqetësohet nga të qarët e vajzës dhe i kthehet përsëri duke e goditur në fytyrë që vajza të pushojë së qari. Sikur të mos mjaftonte kjo, vajza e vogël të rritet zvar nga dora dhe ulet brutalisht në një karige. Dallohet qartë që vajza ka dhimbje nga këmba dhe qanën zë, pasi ka frikë nga edukatorja. Por kjo e fundit tregohet e pamëshirshme dhe vazhdon duke e goditur sistematikisht me vizore në trup vajzën e vogël që ajo të pushoi. Pra nga këto pamje, kuptojmë që vajza është lënduar rreth orës 10 të mëngjesit, por mosdhënia e ndihmës nga personeli dhe mbajtja për orë të tëra me këmbën e lënduar ka çuar në thyerjen totale të kockës, ndërsa prindrit e vajzës u njoftuan 5 orë më vonë, në orën 3 të pasdites, kur atëherë situata kishte dalë jashtë kontrollit. Ergys Brahimaj. Ergys Brahimaj është ky oficeri policisë gjyqësore. Zdoj, kuptoj. Është oficer policisë gjyqësore, ti vëlla nuk ti pamë ti e kujt ti? Ti ke baba ti. Po më kasi me noi, kuptoj. Ndërkohë që hajde këtu. Kto janë pamjet? Do sigurisht bazuar në këto pamje do bazoj do që pa, në prokurori dosjen për djegje penale, do kërkoj ministrisë mbyti kopshtin, marrim masa ta bëj alert të vënë. Të hetoj shkaqet si ndodhi kjo. Se janë kamerat në një kopësh. Që jam nuk i duan Spielbergut për bë film. Pikërisht për këtë rast, një herë në 1000 vjet apo kur nuk ndodh, ndoshta uroj që jo, po pikërisht për këtë rast. Për davaritur situatën një herë e mirë. Në spitalin e traumës po thoja që ka një oficer policie gjyqësore që është prezant atje. Edhe gjatë gjithë kohës. Gjatë gjithë kohës, sepse mund të shkojë një njerëz goditur me thik, kush goditi filane, një njerëz që është dëmtuar në vendin e punës, ku punonti dhe kompania fillon hetohet pronari apo të tjerë etj. Kur kanë vajtur, kanë çuar vajzën e kanë mbytur këtë drejtoreshën. Çariti jam një afër mja. Ah, okay. E ka pickuar një insekt. Një insekt. Ndërkohë dhe mjekët vet, kur e kanë parë që fëmia nuk kishte pickim insekti, po kishte një frakturë, nuk janë një fare. Po si nuk janë ndier, po duhet ta thristin pra atë oficerin. Aty thoshë, o zotri, kjo ka këmbë të thyer. Të lutem, heto. Po drejtoresha si kur ka hyrë atje palesi ka hyrë minon. Ke pra zgjatur në përdasmë që udhin kështu. Po, po. Ashtu mund të ketë ty apo kush ka qenë tjetër. Zak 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 edhe mbyllën gojën. Para një frakture të një fëmije 3 vjeçar. O, apo dhe. Unë ndjej trishtim sepse prindrit ishin shumë qytetarë dhe për këtë ndjehem jam i revoltuar sepse ishin qytetarë, njerëz të thjeshtë. Po ky është problemi, a ke vënë re? Se po ishte dikush tjetër. Okay, a ke vënë re që në këtë emision flasim vetëm për Hallexhin, se aty në që s'ua thu dot emrin ti as mi emrin nuk, nuk flasim dot se i zgjidhin vetë punët ata. E morin çka ka marr ky vend dhe mirë e bojnë. Bohen vet polici gjyqësorë ata, bohen vet OPG, e zgjidhin vet. Vazhdimi. Ka dyshime që drejtoresha e këtij kopshti ka manipuluar dhe ka fshehur këtë ngjarje. Ajo jep dy versione në lidhje me dhunën që është ushtruar vajzës së vogël brenda kopshtit që ajo drejton. Stinët. Po ishte edhe drejtoresha e kopshtit që ju kishte shoqëruar. Shoqëron drejtoresha dhe i shoqi vet. Unë u ktheva dhe pyeta, "Të lutem drejtoresh, ku është vrarë se mu doktorin kërkon një informacion për ta mjekuar?" Drejtoresha më kthe që unë po i kërkoj që të hapen kamerat. Por nuk është vrasë gjekundi, veç është pickuar. Ndërkohë, pickim nuk ishte fare. Drejtoresha u kontaktua nga kopshti i saj, privat, neve i kapëm filmimet dhe vajza në orën 3. Para se të merrnim telefon, ka qenë në gjumë dhe është ngretur nga kërvati, thjesht sa është ngretur dhe moment që është ngretur nga forca ngretes, ka thyrë këmbën. Unë atë moment nga mërzia, ju i tretova i thash të lutëm. Kjo nuk është një përgjigje që mu më nevojitët si print edhe mjekut që të bëj detyrën e ti me informacionet që japim ne si printer. Të lutëm dilni. Ndërko, një detaj që dua unë t'ju pyes, oficerët e policisë gjyqësora, erdhën ju pyetën tek spitali i traumës pasi është procedura kur kemi të tilla aksidente? Unë i ka para me vajzën, por një oficer ishte drejtuar zonjës që ishte drejtoresha. Drejtoresha, pasi e pyta oficerin, ishte përgjigjur që jam njeriu vet,
dhe jam duke shoqëruar. Edhe më te kishte ardhur mbas nesh. Dhe oficeri kishte lënë si një rast familjar ka ndodhur diçka, domethënë edhe po sjellin fëmijë për ndërhyrje urgjence. Njëkohësisht edhe drejtoresha e institucionit të Kopshtit ka pasur detyrim të kallëzonte në institucionet përkatëse këtë krim të ndodhur në këtë Kopësht, gjë që nuk e ka kryer. Nga informacionet që emisioni Stop ka mësuar, kemi edhe një shkelje të mjekëve të Spitalit të Traumës, të cilët nuk janë drejtuar organeve kompetente për zbardhjen e kësaj ngjarje, duke ju referuar edhe këtij neni përkatës ku detyron këta mjek kur janë në raste të tilla. Siç është dhuna e 3 vjeçares brenda kopshtit privat, ata duhet të ishin drejtuar prokurorisë apo policisë. Personeli mjekësor ka detyrimin ligjor të bëjë kallëzim për vepra penale të cilat ajo i konstaton gjatë ushtrimit të detyrës së saj. Këtë nuk e ka përmbushur spitali ose personat përgjegjës të cilët janë marrë me këtë punë dhe duhet të akuzohen për mos kallëzim krimi dhe shpërdorim detyre. Denoncimi u bë ditën e nesërme datë 2. Mbasdite. Ke spitali, ke urgjencë. Oficeri quhet Ergys Brahimaj. Nëse nuk ka mbaruar kjo histori. Qëndroni aty sepse do vazhdojmë vazhdimin. Të mërshme, kupton çfarë? Nuk arrit ta kuptoj dot. Organi policisë, OPG-ja, komisariati, njëshi. Ore, si s'ka ngrit dikush një hije dyshimi më? Shoshisi këtë mua. Ore, një hije dyshimi thot, ore, si e theu këmbën këj fëmi? Si erdi këj fëmi me këmbën e thyrë? Jo, se kjo më bënd të dyshoj mua në gjithë këto vite dhe juve tani. Që në qëse fëmija do ishte thyrë këmbën, pasi ka rënë nga krevatja, po ka ngelin krevat, dhe i thoshin prindërit ajde këtu zotri. Po, si erdhi? Se minimalisht drejtoresha e para do të nxitonte ti thoshte, të lutem, jep të pamin ku fëmia ka thyrë këmbën krevat. Ja ku është. Ndodhi, kërkojmë ndjes, po ndodhi. Po ka diçka tjetër në ato pamje që fëmijë prindrit nuk i jepet. Sigurisht mbas kësaj nate, ato pamje do i kemi të gjithë për të kuptuar se çfarë ka ndodhur. Qëndroni pak aty. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.